Përshëndetje Adren, për ju dhe shikues e emisioni direkt. Atëherë, cilat janë zhvillimet e fundit sa i përket delegacionit amerikan që është paraemruar se do të ketë takime me krerët e shtetit? Po, atëherë, Adren, tashmë ka nisur që nga ora 17, takimi mes diplomatëve amerikan dhe presidentes Vjosa Osmanić dhe pritet që pas takimit ata të adresuan në një konferencë për media. Vizita e tyre vjen disa ditë pasi Kosova dhe Serbia nuk arritën të gjejnë një zgjidhje për targat. Diplomatët amerikan, pra Gabriel Escobar dhe shefja e ti zonja Karen Dinovir, do të takojnë edhe kryeministrin Kurti. Ato pritet që të diskutojnë mes tjerash edhe për procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbis. Ndërko, pritet që diplomatja amerikane ta falenderoj Kosovën edhe për pritjen e Afganve. Gjatë vlen të theksohet, pra se vizita e diplomatëve amerikanë, si që përmandet edhe ti, shtejet e rëndësishme në tentim pra, për të vendosur kohjen e procesit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë në Bruxelles, i cili vazhdon të jetë i bllokuar pasi dy liderët, kryeministri Albin Kurti dhe presidenti Serb Aleksandar Vučić, nuk janë takuar që nga korriku i vitit të kaluar dhe do të presim dhe do të shohim se cilat do të jenë mesazhet e diplomatëve amerikan, vizitat e të cilëve kanë qenë të shpeshta gjatë këtij muaji në Kosovë. Javën e kaluar pra kanë qenë në vizitë edhe tre senatorët amerikan. Për detajin e do të presim pra pasi zyrtarët pritet të adresohen në një konferencë për media. Ok, Nora, të falenderoj për këto detaje para prake, natyrisht do të jemi në kontakt tutje. Falenderoj shumë. Ishte pra kolegja Nora Luta, derisa mbesim tek zhvillimet me theks ka politika e jashtme, tani do të bartemi në Francë, atje presidenti aktual Emmanuel Macron ka fituar edhe një mandat tjetër në garën e thënë.